Dukurit natyrore, koha, neglijenca dhe miliona gjurëm kanë pasur koston e tyre mbi murin e matë të kinës, tuk e lënë në prak rënimi pjesë të më dhatë të ti, por për serioze për ripërtririen e strukturës gjigante kanë nisur. Polemikat me gjithat nuk kanë munguar as aty, pas indinjatës e publikut kur një pjesë 700 vjeqare e këti monumenti u regulua duke përdorur urqimento. Autoritetet dollën në përfundim se nevojitet një restaurim më autentik me metoda tradicionale, ndaj sot punëtorët të ndihmuar nga mushkat, përdorin gurë dhe laqë. Aty aty janë të gjitha tulla të shemë bura nga muri original. Ato përdorën për të ndrequr pjeset e dëmtuara, është të shprehur një nga punëtorët. Duke qenë se shpatat janë të ngushta e të vështira, uj e laqi transportohen me mushka. është një punë fizike e mjaftelot Vendosja një guri mund të zjasë rrët 45 minuta dhe për mundimin e tyre, këta njerës paguen 150 huan apo 22 dolar në dit. Plani për të përdorur metoda tradicionale u zbatua në filim të këti viti, në një përpjekje për të ruaj turpamjen originale të këti objekti të famshëm të kinës, i cilin dahet në sektore që shtrihen për mira kilometra, duke njësur nga brigjet lindore të vendit e deri në skajet e shkretirës e gobit.